22.500 ton naft janë sekuestruar në anijen Cistern, Lakonikos Gulf në portin e Durrësit pas një operacioni i cili nisi në fillim të muajit shkurt, burimet zyrtare nga policia e Durrësit kanë bërë të ditur se në operacion kanë marrë pjesë njësoj strukturash, duke nisur nga antikrimi ekonomik i Durrësit. Policia kufitare, drejtoria e përgjithshme detare, kapiteneria dhe forca detare, të cilët bën të mundur dhe sekuestrimin e sasisë madhe të karburantit. Sipas burimeve të prokurorisë, dyshohet se kjo sasi nafte e kishte origjinën nga vendet në embargo dhe ishte kontrabanduar, pasi nuk disponohej dokumentacion i rregullt, është bërë dhe sekuestrimi i saj. Ania ishte nisur nga Azerbajxhani, kishte ndaluar në një port në Greqi dhe më pas ishte nisur në portin e Durrësit. Dyshohet që sasia është e kontrabanduar dhe pa dokumentacionin e nevojshëm, duke bërë dhe sekuestrimin e saj. Një sër institucionesh kanë marrë pjesë në këtë operacion, duke nisur nga Prokuroria e Durrësit, Antikrimi Ekonomik, Drejtoria e Përgjithshme Detare, të cilët kanë bërë të mundur dhe sekuestrimin e anijes. Ndërkohë, 20 antarë të ekuipazhit janë duke u marrë në pyetje dhe pritet që në ditët në vijim të paraqiten në gjykatë për të dhënë dhe shpjegimet e tyre. Ndërkohë, është duke u zhvilluar hetimi dhe për kompaninë pritse të sasisë madhe të karburantit në Porto Romano. Dyshohet se një prej kompanive e cila operon në Porto Romano ka bërë edhe porosin dhe priste sasinë e madhe të karburantit. Kjo është e katërta anije që sekuestrohet brenda një harku kohor të shkurtër në portin e Durrësit me sasi të madhe nafte kontraband. Dyshohet që sasia e naftës, e cila mbërrin kontraband në Durrës, vjen me një çmim shumë më të ulët se vlera e deklaruar dhe më pas shitet në treg, po me çmim më të ulët.